الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. E falenderojmë shumë përzemërsisht madhi Zot i qofshim ati i falë. Krijuesit madh qejve dhe tokës, krijuesit madh gjithësisë. Ati vlezër dhe motra që na solli në ekzistencë, na krijoi kur nuk ishim fare në llogarin asnjë pjesë të universit. E falenderojmë me shumë dashuri të madhin Zot i qofshim ati i falë, që na krijoi dhe na dalloi nga krijesat e tjera duke na krijuar njerëz. Na mbuloi me të mirat e tij dhe na e përsosi mirësinë e tij ndaj nesh duke na sjellur Islamin. Duke na sjellur profetin Muhammed alayhis salam si pejgamber. Dëshmojmë që Zoti është një dhe një i vetëm, Muhammed alayhis salam pejgamber dhe i dërguari i tij. Në vazë po flitnim për një grup njerëzish që nuk i ka arritur atyre e vërteta Islami. Duke u bazuar në ajetin e Kuranit, o ma kun një muadhibin, hatta ne bëtër rësula. Tha, askën nuk e dënojmë, deri sa ti këtë ardhi dërguarit, ja këtë shpjegu qartë Islami. Tani në udhve, do mundohemi shkurt, do flasim për grupin që sështë së bose bep me shkun gjenet, po që ditërisht që janë asë për gjenem. Janë i grupë shumë mes, që i shpjegon Kurani famlartë. Filon, po e filojnë në filimin e faqës, ku përmëndet ka thënë, o nada ashabun nari, ashabel gjenne. Do këti qast, që banorët e gjenetit, do t'i thrasim banorët e gjenemit. Çfarë do i thënë? Shkurt, qartë, pastër do t'i thënë që ne atë që na e premtoi Zoti jon nëpërmjet librave të shenjtë dhe nëpërmjet pejgamberëve u realizua dhe ne jemi në xhenet. Me të gjitha premtimet Zoti i ka mbajt 100%. Fehenua gjetëm, tha po ju, a i gjetët i 100% atë që u pati thonë Zoti ku shkon xhenem do e marri dënimin? Dhe ato vlezër dhe motra nderuara kanë një përgjigje fare të shkurtër dhe kokul. Kalu nam. Po. Thojnë, po. Zoti ka thonë, pare se dim këtë grupi që do flasim, fe edhe në mu edhinun, një thirës për i engjeve do të thotë, e la'natullahi ala dhalimin. Tha, malkimi Zotit qoftë mbi njerëzit që janë zullumqarë. A një pytje veti, për këpytje madhe, kushe njërëzit zullumqarë? Për cilët po fletë Zotë i gjithësisë tu, se foli për banorët e gjenetit, dijet janë ato që kanë besu Zotë dhe bëjnë punë të mira, e qartë, si drita djelit. Ta një po fletë për banorët e gjenemit dhe që janë zullumqarë. Qëfar kanë bo ato? Ato kanë bo disa krimet mërshme në tokë, që i përmenda jeti që vionë. Qa kanë bo ato? Elledhine jësuddu në ansevilillah. Këto që janë gjenën, kam pas i qëllim, shumë të keqë, i pa falëshë. Këto i ka kriju i madhi Zotë si gjithë tjerët. I ka mbulu me të mirat e ti edhe nga i në egzistenca, i ka sjellë në egzistenca, s'ka qenë fare. I ka dhonë familje, i ka dhonë gjithat mirat, si të gjithë ne. A di që qëllimi vunë ato njetë. Jësuddu në ansevilillah. Ato kam pas i qëllim. Me i pengu njerëzit më u bo besimtarë. Që qëllimi kështë komunizmi? Me i shëmë gjamia e me i largu njerëzit nga besimi. Pra i kemi parë, Kurani është autentik, është real. Elledhine jësuddu në ansebilin la, imagino, të të këtë kryu i madhit Zot, të të këtë begatu, të të këtë cilë librat shenjë, të të këtë cilë pejgamber me të të zunë në më të mirën e moralit dhe të kristalizimit, të të këtë premtu dhe të japi dhe përjetësi kur ti si shefare të bëhesh i përjetëshëm dhe ti i pengon njerëzit mirëve që se pranon
Mirë veç që e zullumqar, po bën një krim të madh në tokë, i pengon njerëzit, bën besimtar, i pengon njerëzit, futen rrugën e të madhit Zot. Tani, Kurani ka i diçka, kur jep shembull për diçka, e kundër të asaj është e mrekullueshme. Njerëzit do u dëno kanë rënd se kanë pengu që njerëzit hynë rrugë Zotit. Po kush do u me gato ka shumë gjenet, ato që kanë thirë shumë që njerëzit hynë rrugë Zotit. Se kuptohet e kundër ta në përmjet shembulit, e barda dhe e zeza, dita dhe nata, smundja dhe shëndeti. Njerëzit që do dënohen më shumë ditën e gjykimit, në gjenem janë ato që i kanë pengu njerëzit ta njofin Zotin, të futen rrugë Zotit, ta adhurojnë Zotin. Njerëzit që do begatohen më shumë janë ato që i kanë thirë njerëzit që të futen rrugë Zotit dhe i kanë shpjegu Zotit. Për shembull, thot njeri, se dinaj, ose e bon me qëllim, thot musliman, po, jo musliman vras. Ti me shpirt dhe me zemër dhe me mendje, me argumente, jep tekste të qarta që Islami është kundër të kësaj. Islami është paqja dhe mirësia. Për shembull, dikush thot që feja islame është feja dhunës. Ti jep tekste pa fund, që çdo sure e Kuranit fillon Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit gjithë mëshirshmit mëshirë plotit. Pejgamberit i është thënë në Kur'an u amar sallak ila rahmeten lil alamin. O Muhammed, të kemi dërguar mëshirë për gjithë krijesat. Ka thënë irhamu me filart, mëshironi ato që janë tokë, ju mëshiroj ato që është në qell. Pra nga gjitha anët Islami është feja mëshirës. Po ai po thotë është feja dhunës, ai e ka prerë biletën për xhenem. Ti më qof se shpjegon që është feja mëshirës, e ke prerë biletën për xhenet. Çi si thot? Alladhina yasudduna an sabilillah. Gjëja e parë që bën pengojnë njerëzit. E nxjerrin fen nga ligji, siç ndodhi në Shqipëri. I shemin kultet, dhe kush thot besoj Zot shkon gur. E dyta, wa yabghuna hayy wa ja. Nëse si arrin këtë, e sjellin Islamin siç shëmtut. Dhun, vrasje, e keqe, ignorancë, padituri, kurse njerëzit që e dun Zotin e gjithësisë dhe kanë qartë dhe e lexojnë kuptueshëm Kur'anin dhe i gjejnë tekstet aty, nuk i rrin shpirti pa thonë atë që është e vërtetë. Për shembull, Islami s'ka klas, Islami s'është i bukur, jo. Kush ka fol më shumë për bukurinë se sa Zoti i gjithësisë? Çka ka thonë për shembull? Khudhu zinetakum inda kulli masjid, tha vishuni bukur sa e shkonin në xhami. Erdi njëri ke pejgamberi a.s. i dhe ojtë rëgumi Zotit, tha, kam pare shumë për du të vishem, si asë një tjetër, më bukur se të gjithë, po kam frikë se jam më një madhë, tha, jo, inna Allah, shive, që qa perlash, inna Allah e gjemilun, jo hibu gjemal, tha, Zotit është më i bukri, e do të bukrë, po është logike, ku shë kryoj bukurin e jujeve? Bukurin e luleve më pranverë, ku shë kryoj? Precizitetin që kryoj e të mija mbarku në nënës, kush? Ky që i krijoi ka zhbukur këto, do kërkon dhe në Islam gjë në shëmtut, hasha lillah. Tho ka atyre që vishë bukur, po. Po ka arrit deri aty, sa për fjallën që ka thonë, o kullu li nasi husna, thëjni njerëzve fjallë, vetëm të bukra. Ka shku deri aty, ka thonë, o zbir sabran gjemila, tha duro Muhammed me durim të bukur, dhe ke durimit do në bukurim. A donë dhe më shumë, ka thonë, u ozbira la maja kullun, tha duro për atë që po të shajnë, u ahëgjurë, hegjëra në gjemila, dhe kur të largohesh, largohu bukur. Në shdo pore në Islamit është bukuria. Bile, zdo i gjo që na bënd neve të ngelin klas. Në qofë se 2 miliard musliman të ta kishin zbatuar bukurin që kërkon, në thash vetëm i pjesë të vogël teksteve, ta kishin zbatuar musliman bukurit që kërkon Zotin në librin e shenjtë, 6 miliard tjerë do të ishin të bëjmë të bukur si muslimanët. Por ne se kuptum vetë fenë dhe s'kanë shtojnë tjerën, të fakt s'kanë fajë. Se ne jemi akoma që qeni zi është gjindë, po jo. Se kemi zhjith akoma në këte. O, do punë kjo. Kur kalon macja zezë, të prishet jeta, apo vazhdojmë? Tu ngelëm ne. S'patëm ko për bukurinë, asë për bijen, asë për mshiren, asë për pacjen. Se ishim ne ke kanatjerja dhe roba, po e qove ke veni shenjta, u bo marrë jetë apo jo? Po e qova munda goca nga buri, apo u martun? Qive, dalime, dhe neve
O xhallarët kemi porosin nga i madhi Zot, të shpjegojmë atë që është real dhe drejt dhe bio, dhe jo atë që shëmtohet rrugës. Kjo është amaneti jonë. Pasaj thot Zot i gjithësisë, wa la arafi rijal, të që po të që fillim, dhe janë i grup që asë më gjenet, asë më gjenem, janë araf. Asë më gjenet nuk hynë se s'kanë vepra me y, asë më gjenem se s'kanë bo plotësish veprat për ty dhe në gjenem, dhe nuk janë asë në njërën, asë në tjetërën. Unë do të ndaj vetëm i hadith sot, po, për Zotin është gjojë madhe shumë. Qofse edhe mas kësaj, ne nuk jemi aty ku duhet e kemi fajnë plotësish vetë. Zotin na e ka bo fush të blertë, islamin tonë. Ka thonë pejgamberi Muhammed a.s. Inna Allahe ta'ala këtë bel hasenat jo se janë. Tha Zotin gjësis i ka shkryt qartë, mirën dhe të keqen. Qartë! Shfar ka thonë, shive qa perlash. Ka thonë qofse i njëri, niset me bo një të keqen. Nisesh me bojt keqe, njerëz jemi vesi, epshi, pasioni, shtyrë, dhe nisesh. Dhe rrugës donë me shku me e bo, po gjatë rrugës të lindi shkëndi dashurie e fort për Allahun e mamushën. Dhe thu zdoj rrugës i friksoar sundusit suprem këti universi. Nuk e bon. Ose rrugës thu, unë du me shku në gjenet me fitu për jesin, tu boj gjinafe dhe e len. Thot, është nis një person me bojt një të keqe, nuk e bon, ja shkur Zoti një të mirë të plot. Kjo është mëshirë e pafundme. Pastaj thot grupi i dytë, niset një person të bëjë një të mirë dhe e bon. Shikoje tani. Niset një person me bëj një të mirë, e bon. Ja shkur Zoti thot 10 deri në 700 të mira wa adhafin kethira, edhe më shumë se sa kaq. Një të mirë shkon me e bon dhe e bon. Ta qunë 10, 700, u e dhafin këtira, nuk djetë. Ta shkuj i miliard, 10 miliard, i 100 miliard, e dini ma adhi zotë. Po të thushti me drejtë, pse i dalon? Ja do të themi gjotë bukur shumë. A di pse i dalon? Sepse veprat dalojnë. Për shumë, ka thonë, shisa e bukur është, pejgamberi a.s. Thot, tre grupe i donë zoti, tre tjera i donë dhe më shumë. Thot, e donë shumë atë që është thyër në mosh që është i moralëshëm, po më shumë e donë të rinjën që është i moralëshëm. E donë, thot, shumë një të varfër që është modest, po e donë më shumë një të pasur që është modest. Thot, e donë shumë një të pasur që është bujar, po e donë më shumë një të varfër që është bujar. Shifi, me vërtet një që është më shtyrë, ka moral, po nuk krasohet me një të ri, sepse i riu e nëzisin pasionet dhe epshet pa fund dhe i manë moral, ka më shumë shpërblim. Me të vërtet një i varfër modest shkëlqenë, po një i pasur që ka shumë mundësi të bëjë si mendje madhe dhe është modest, kjo shkëlqen më shumë. Tani një i pasur që bën sadaka dhe zekat, normal. Që është gjë shumë e mirë. Po një i varfër që ka nevojë vetë dhe nxjerr diçka për të varfën, ah, kjo shkëlqen më shumë. Këtë e don Zoti dhe më shumë. Shumë ndaj, prandaj thot 10, 700 wa adhafin kathir. Po i pari kush ishte? Ishte që nisesh imagjino dhe më shumë me bojë të keqe dhe ai shpërblen shumë. Ishte njëri që pa, ishte fiksuar me i femër, shumë. Edhe i bonte format e ndryshme që të arrinë të ke ajo, asaj i patindru jetë bashkëshorti, i patilon jetim. Lumë kush nimon jetimi. Edhe i dite takohen dhe i thot ajo që kam ngel jetimet pa ushim. Tha të vishke shpia ime ti marësh, t'ja pun lek. Vjen të roket, sot hajde mirë ja kështë të lonë të avolini. Sa afrohet e shkreta me i marë, tha ti i mera të tha, po ti shka duhet bosh. Dhe do të afrohesh me mua, edhe ju afruke, e do të shumë, ishte fiksuar masaj. Sa i afrohet për të prekur atë, asaj i rrjedhin lotët. Dhe këtë deshme ju afru, ajo i tha, pash Zotin, që i tha ajo femër e ndershme, tha pash Zotin se kam rritë dëshmërin gjithë jetën, mos ma prek atë nga sikleti që më ka zonë me jetimet. Thot kjo e pash, edhe dëshira më thot e po, i më kujtu Zoti i gjithësisë. Do të më bëj moralitet. Tha më kujtu Zoti i gjithësisë. Pash lotët e asaj, ndershmërinë e asaj, thash, mirë për ty. Një femër ka qenë ndershme, siç ka qëllimi të keq këti për disa të holla që do më dhon, dhe atë që do më bëj sa ta ka do më bëj me përfitim. Dhe thotë u largova. Dhe i thash, më fal. Meri, të lutem dhe ushi jetimet, më fal 100 herë. Ma von halla. Edhe ajo thotë i mori lekët, shkoi ke derë. Dëgjoje Zotin e gjithësisë si i përgjigjet femrës moralshme. Tani këtë që po të themun,
e dëgjojnë më lloj femnash. Po ti mi motër që po dëgjon këtë dëgjoj edhe dhe praktikoje se ty rënd po të mashtrojnë. Ti nuk je kriju që të plotësosh pasionet e meshkujve. Motër, vajza jonë, ti je kriju ma dhurë Zotin, je më plotësu pasionet e njerëzve të devijum. Dëgjoje këte dhe Zoti i përgjigjet për një herë një femre të ndershme. Kur shkoj ke dera, e pa që aji më vërtej kërkoj Allah më sinqerinet, nuk pa nga smonë dhe mo i tha i fjalë famshme. Tha Zoti të rujt nga zjarri i kësaj bote dhe nga zjarri i xhenemit në botën tjetër. Thot ky pasha Zotin, shkonte e vente dorën zjarr, nuk ja dishte zjarrin. Këtë botë tha shpresoj shumë që edhe xhenemi nuk do e shijoj se lutja e saj femrë të ndershme ka qelluar plot. Pra, kape kuptimin e femrës të ndershme edhe merë tjetrën që u nis me bojë të keqe, pse la gjatë rrugës përfitoi dua që mund të shpëtoi nga zjarri i xhenemit. Ky është ai që niset me bojë të keqe dhe e le për hir Zotit. E dyta kush ishte? Bën një të mirë, 10-700 edhe më shumë, derisa doni madhi Zot. E treta, niset me bën një vepër të mirë, por nuk e bën dot. E para e bën, 10-700 dhe më shumë, ky nuk e bën dot. Prap Zot i thot, do t'ja shkruaj atij personi një vepër të mirë të plot. Tani, ky ishte grupi i tretë, ka ngelë një grup, ai thot që niset me bëj të keqe dhe s'ka kush që e ndalon, e bën atë të keqe. Zoti thot ja shkruan vetëm një të keqe. As 10, as 700, as e më shumë. Tani, a di si i bjen kësaj vlla dhe motër të begatofti, faleminderit Zotit që na i ke transmetuar këto gjëra. A di si i bjen kjo vetëm ai që është i shkatrur fare, mo që gjithë ditën bëhet vetëm të kia, vetëm ai do të ndonohet. Se këtu i bjen 1 mirë 10 deri 700 edhe më shumë. Pra ti duhet të bësh 10 kia, të barazosh me minimumin e të mirës, do të jesh njeriu kriminal pastaj. Duhet çdo sekond të bëj vetëm të këqija, se s'ka mundësi që të dënohet, nëse është kjo matematika që na ka mësuar neve i madhi Zot. Kush ishin këto që ngelën midis xhenetit dhe xhenemit, begatoft i madhi Zot? Këto ishin njerëzit që i kanë, kur folën vas, folën për ato që si ka shkuar i dërguar, Zoti do bëj me ato çfarë dëshiroi. Kurse këto i ka ardhur i dërguar, po çka kanë bëu këto? Këto kanë bënë një të mirë, kanë bënë 10 këqija. Edhe janë barazuar këto. Kur kanë dalë para Zotit, i kanë veprat e mira. Dhe veprat e këqija, 50 me 50. Të quen ashabul Araf. Thot i madhi Zot, u e dha surif e dëpsar, hum tilka ashabin nar, ku shovin ato të gjenemi, thoi Zot, kur mos na fut me zullum qarët tu? Ku shovin ato të gjenemi, thoi nishala, ku na fut Zotin në gjenet. Qa do boj Zotin gjithësis me ato që kanë 50 me 50? Kanë thonë djetarët e Islamit, ka thonë pejgamberi a.s. Inna rahmeti sebeqat gadhabi. Tha, mëshira ime do t'ja kaloj hidrimit tim. Dhe, qofse tham 4 grupe, sa janë shanset për shkun gjenet, ka dhe i shans tjetër. Dhe më qofse do dalim për para Zotit, 50 me 50, prap me mëshirën e ti do futem në gjenet. Kush humi? Humi a i që i rimenja vetëm ke e keqa. Po a i s'ma përkmenja që vjen gjami. Për këte arsye, varet gjdo gjën nga ne. Do i shembul se si vjen begatia, ta japun gjami, ka ndodh dje. Para 30 sa vjetësh ne ishim komunizëm. Kosova vunte nga armishë që kishte. Shqiptarët e Maqedonisë probleme pa fund. Do Zoti i ndryshoj gjërat. Na jam bashku sot me një ekip, edhe e pa dje që në gjatë ekipit që kisi kategoria 3. Deri sa i thash si dritit, po e shifshim, ose po folqim telefon më mirë dhe i thash, dëgjo, kur shkum 3-0, thash në ne, 2 ishim futa, këshim boj gol 4. Po si erdi, me bashkim, i kemi kalu halet shishyr Zotit, tani mos t'ja japim halet njëri tjetrit. Ta dum njëri tjetrin, ta respektojmë njëri tjetrin, t'jemi bashkë se kemi vuj shumë në t'kaluarën, dhe begatia Zotit do këna vinë nga gjitha anët. Amin, ja Rabbel Alemin, Allahu ju shpërbleft. E kullu ma të stemirum, o astak firullah e li o lëkum, o lisa e li muslimin. E lajna asen el kelam, jo blagan nidham, kelamullahi melikin azizil allam. Shumë laf dhe i bëjmë të madhit, Zoti qofshim ati fal, dhe i themi vlezër motra ndëruar në të gjumanë, në i fal, Zoti gjitha gjinavët e jetës. O, Zot, në bën neve nga banorët e gjennetit, në rrën nga zjarë i të mërshëm i gjennemit. O, Zot, në jep nga të mirët e tuat pakufishme, njetë në kësaj bote dhe në botën tjetër. O Zot i madh i gjithësisë, mos i harro për asnjë çast prindrit tonë. Ato që janë gjallë, ato që kanë ardhur përpara teje kanë ndruar jetën e madh i Zot.
Na bën neve nga ato që begatohen, jetë në kësaj bote, jetë në botës tjetër, na i fal gjitha gjinafet, na i nderoj prindrit ton dhe na bën musliman të vërtetë. O Zoti gjithësisë, na jep rrisë të pandërprerën këtë botë dhe xhenetin e begata në botën tjetër. Qofse jemi nga banorët e xhenetit, na mundson ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhërsinë tënde. Ti je më i lartë, më i bukur, më i miri, më fiziku. O Zot, kush është me shëndet, Zoti harujt. Kush është i smur, Zoti shpejtë shëroft. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا الصلاة.